Ai, di të shti, se s'du të akdhi gjithë natë me ju, edhe 5 telefonata pres. Alo, o doktor Demi. Urno. Kam i problem të madhë. Po full më vla, se shkjo ora 2 e natës. Nuk kam të fame. Mashallah, mashallah, sa vjetë që jeti mre? 30 vjeç, para ma drejk, darka ty e kam menjen. Nga se më vjen kjo thu? Si mas eksperiencës teme, kur isha unë sa ty, e kisha mjes drejk dark. Ehe, mu mjes me zërm del gjumi. I martu je? Pa mërë doktor, pa. Qfar me të thonë, për mendimin tem, 6 ditë më shoj i ditë boje pushim. Mërë pa unë s'bëj pushim fare. Digjo më qunë. Një dit boje pushim se s'ta qu kodi punës. Nga se më vje, më nga se më vje? Prej racës, me sa shofun, ti e racë kam lesh kas lytës. Po unë është mërë doktor, nuk e di jam bot dom. Më shif mu mre, am ka bot dom mu? Se me, e në ti këtë smunje paske? Unë nuk jam se i tubje, që s'ka pas njerë dashnore njetën e vetë. Nga shpia po telefono? Jo, jam këdajem spital, po që e ka turni trejt i infermiere që ta iq ka trunin. Nuk kam po me thot, shqiptare sapi, për aty rinë menja. Alo? Alo, doktor seksolog Demi jeni? Po mërë po, për ho jepi. Jam një djalë, për kokë të djalë, doktor. U shqyqyrë? Tani? Ska pak dit që kam aderuar në shoqat. Shra shoqatën e? Shoqata patriotike e djembe të lirë. Hera parë që e ndëgjoj. Ne jemi shoqata e ha, e ha, e ha. Homo pra? E homoseksualve. Ikër e budalo. Për kokë të landit po. Landi është vllaji? Jo. Është i dashur i miri, e kam njohur natën e Halloweenit. Mirë, mirë, por çfarë siklet i ke? Doktor, nuk shoh femër me sy. Po meshkuj? Nuk kam të ngopur. Tjeke si puna ti, që telefonoj para teje. Doktor, a i s'kishtë të ngopur nga para, unë s'kam nga mrapa. Çfarë halli ke me që më telefono mu? Bravo, doktor, je i mavë. A lejohet që unë dhe Landi të martohemi? Po, a i Landi, a do? A i do në të lirë gruan për meje? A i qenë nga budala. Pse ti, doktor, se ke provuar ndë njëherë ndë një si puna ime? Unë kom pas eksperiment vetëm e femna. Ah, ta provësh një si puna ime, doktor, s'të bje më mendje për femër. Një dhe të shirë të gjilin. Ajde telefonat të tjetër, alo? Doktor, mos më flit me kunje mua. Ik pra të si po të thomë. Jo po, më therë të gjilja. E po mirë pra, myllë të dolabin të si. Drejtë quni, saati 2:30 notës, e rësiri bëtha rëhatë. Alo. E si u gratë të teja, doktor? Qarë thumre? E si u gratë të shërtej, e si u gratë të? Aha, mirë, mirë. U është majhës. Kullë mre, ka po mërë ti? Jëmë ka folë prej bëthorje. E qëfar do? Urë s'ka pa i kujti me pa i bre. Ehe, për këtë punë mërë u sielë që në jo mu. Se të qëtë, qëfar punë e bënë? Jëmë doktor më zëtni, doktor e jo hidrolik. Doktor thej? E po pra po. Urë më ke darë si me porë asaj. E si me e po si dreqë majëse edhe unë? Nuk jam për majësil më në zotni, jo. Urë më zmëraj mu, taj ke pol isa hatë për bajtë në dreqonit që foli para meje. E u, a i kishtë tjetër halë? A i kishtë halë në bajtës vetë, e u kam halë në bajtës tajme. Urë shok, urë jam doktor sesolog, e jo urinolog. Urë më kanë thonë që taj i edhe kardiolog. Mirë, brap, mirë, për qërë halë i ketë është ti? Urë, doktor, u më kruhet në bajtha, urë tëj. Kruje më vla, kruje. Po si me e krujtëse.
Kruje me qërë dush, vetë me kom në karikës jo. Falem nërës e notë në majer. Ajde telefonata funit. Doktor, mirë mbrëma. Ma mirë, thuj si u vdine, se përshko ora 3 mjesit. Të falenderoj për emisionin, nga ky emision keqë farë më thonë. Ti po, pa ajde mush i menin ati majësillit. Ka halë e miletin. Po ma i herë, si është halë jëtë? Doktor Rademi, desha të bizetoj me ju për Viagrën. Mirë e bo, po vetëm pire me kara. Jo, nuk desha të pyes për vetën, se unë nuk e përdorë, por po pyes për babajnë. Po sa vjetë që babo me? 84. Problemi është se pim fshërozi dhe pa mas. Ne më zëtni babën, bu i qef. Jemi në halë të madhë, doktor. Babajt ka një javë që nuk... Qfar, i rikshu? Apo ështu? Ashtu, doktor, ashtu. Qekem halë. Se mos vetëm unë. Jemi të gjithë si familje. Babajt zdel nga dhoma, ndërsa mamaja zgudzon të futet në dhomë. Qfar temu i shkreti? Na jep një kësil, doktor. Skam qërë temë, o buje me akull, o me qepe me krypë.